Sot është e martë. A di gjë ça date jemi sot? A di gjë ça date? Ardha son. A s'e di fare. Të hënën që shkoi ka qenë 11. E, pa. Të premten ka qenë 15. 19 jemi, po. 16 e shtunë. Po, 19 jemi. Gjej X-in. Plus 28. Ka A, një reklam buxheti? tjetër mi? Po, shpirt. Do të vi aty. Ja, ta lexoj, jap ato këshillat e kështu. Beni ata paketa dhe hajmë sallamës. Shi bazën një. Një pasha limon. Bazën e pasha limon. Mirë, unë do këtë arë një reklam tjetër. Është buxheti. Buxheti. Pas veshjes si tenis u vesh. Dukesh si ato menaxheret e golf clubeve. Po tamam. Që vrapojnë në një anë tjetër fushave. Ore, kjo nuk e di se ça ka, i ka ra komplet bateria. E bëra? Po. Po, si të të rizë krye të meri? Mungojnë dy veta. Po, Iliri po lan duart edhe... Kostana! Ilir! Të lutem thërrite pak edhe Ilirin. Ah, Perfekt. Do të thënë, kjo dhe Iliri bashkë bëjnë dy veta. Perfekt. Po ka probleme mi zemër, ta kam që në mëngjes ta kam thonë. Shi, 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 ku e ke? E kishin në ndus. Po kam probleme, mo, se që më nxjerr një kështu, më nxjerr një si ato parlantët. Po, po pra edhe mua më nxjerr një gjë të kuqe gjatë gjithë kohës. Se di që keni thoni? Mirë. Radhë parë një faleminderit shumë për gjithë gatishmërinë tuaj sot. Se janë bërë punët, faleminderit gjithëve. Janë bërë shumë shumë mirë, e di. Se kam edukatën e familjes tonë. Hajde, hajde. Po laj duart! S'ke arti, kishe arti, ishe po. Mos fol po, oh, hajde. Hajde, presim një Mos hajde. minutë që ka radhë Kjo është pase e përdorur si future, si ardhme. Për një arsye, për një tjetër është për herë. Po ku je o Jaron jam, apo me të Po folje? Liri, Okej, fillojmë? kjo është nuk ka bëjmë paqi apo do thjerza? Sot dy variante. A di Okej. thjerza? Fillojmë? Se po presim një tjetër? Fermer, bashkangjitur, keni listën e buxhetit javor. Nga sfida gjatë spektaklit ju keni siguruar 28% buxhet. Buxheti për 14 fermer është 14 herë 7 ditë, herë 1000 lek dita, herë 28%, është 27.440 lek. 2700 lek vjetra, i pa, as i pa. Gjithsej? Jo, 270.000. 270.000. 270.000 lek vjetra. Po, për 14 fermer. Zote të mërshme. Lista e... Kjo harxhoni cigare. A çfarë do pim duhan të dredhur, se bën më lirë dhe Do zjarr. e mblidhni. Ekspozitorin kësaj jave. Ta dëgjojmë pak? Lista e artikujve duhet të plotësohet nisur nga ky moment dhe duhet të jeni të gjithë prezent, duke dhënë mendimet tuaja lidhur me listën e produkteve. Bashkë me listën e buxhetit, Agai ju ka vënë në dispozicion një fletë të bardhë dhe stilolaps për të mbajtur shënime si dhe një makinë llogaritëse në mënyrë që të bëni për llogaritjen e saktë. Tani mos me ato Sorgini. Po se sot jam prej. Të gjithë duhet të tash me buxhetet Gjithë bashkë. Gjithë bashkë, se është shumë ma shumë. Unë e veç, se ka shumë do ampirsa. Prap veç. Tani, edhe ato deodorante këto, edhe për atë ilaçin e mizave, duhet futur çdo gjë në buxhet. Hajde, le ta marri vetë, s'është Po problem. nuk është, nuk e ka ngrënë veç asnjëherë. I ka bërë moza gjërat që kemi Ço ngrënë. ke, ne. more? Tani ç'është ky muhabet? Qa Tjetë kjo. ka bo moza muaj? Po të ka bërë gjitha Le se ushqimet. del më mirë, po t'jetë veç, le se del më mirë, i del më mirë. Po ç'a e të Po, se unë e ho buku, vlla. I del Po më koto mirë. tani, kur I s'din ka bërë bëj llogarit si do t'i dalin gjërat, kështu i le ta i veç. Na bën gjithëve një herë veç. Eci. Jo, për cigaret, si do ja bëni? Për cigaret diskutojmë ne këtë. Hiq kuotën Okej. E ke kuotën e bujarit Ja, edhe... Se do le ta i dalin më marri. mirë kur Po ti tash. që sa dush, ti Kupton, Liro, ka shumë do ampirsa, bro. Ka Ju sa